أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلن تلمة لا تلمة فتكون الله عز وجل نص صلوات محمد صلى الله عليه وسلم وشهد مشيك الله عز وجل جون بيتر نفامين نتيجة شرطة سجاب رسلين edhe me gjithë ata që kanë pasur ndjenjë në ditën e gjykimit. Ligjërat e Allahut që po bëhet për namazin e Tarawih, të që kemi arritur në ligjëratën e 21, që do thotë sot është Tarawih 21 e timuarit me kur Ramazan, dhe përfunduam 20 ditë agjërimit i këtij muaji me kur. Ky mesazh i dërguar ashtu siç erdhi dhe nga dalë ka fikua dhe të i përgatit plashka dhe të larguat nga misionë. Andaj, të munduam i që këtë dhe që kanë mejtë këti misafiri, të respektojmë këto netë të njohën i sama shumë dhe dhikrë në namaz, edhe kështu të akmash një Allah në zërgjë, edhe të dalim të falim nga mëkatët, nga kimo i bekuar Ramazan, nga se përra të arsujë Allah në zërgjë, nga pra arsujë që e ka cektua gjihimin e Ramazan, edhe që neve të zotë që gjekuala me në pasru prej gjunoave të cilat i kemi bërë prakt në mojë të bërkuar Ramazan. Sot të velena po të sëgjim, vazhdojmë në ligjratën e ardhës, temë tjetër, të cilën e kemi zjedhë të flasë në rathësaj, është temë e letë, në të kuptimin e fjarës është avrim, mirë po që është i letë për besimtari musliman të kryhet, por që të Allah pasë sëgjim ka peshë dhe letë të mamë. Për të arsujë për nga mejë sallallahu alaihi wasallam në hadithin që eshën në Imam Buhariu në sahihun e tij, të të dërguar Allahut, kelimetani khafifetani bil lisan habibetani ila rahman thaqilatani fil mizan subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim. Ta i dërgohë Allahot, janë dy fjallë të lehta për gjuhën e besimtarit. Letë është me i thonë të fjallë, nuk jo mëzorë, nuk është zorë për shtirë. Thëkrit e tani, filmizën, por që peshojnë rëndë, në peshojnë e Allahot dhe zëvëgjeli, peshojnë e lepra me të mira. Habib e tani, i da Rahman, këto dy fjallë, jenë të dashëra shumë të Allah, Allah i donë të fjallë. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi l'adhim. Pra, këto të fjallë, me të të fjallë, me të të dhikre të leta, besimtari, edhe madhon Allah në zëvëgjel, edhe e distancon Allah në zëvëgjel, me bindje dhe fjallë, nga të që, të që, i apashkruaj një dhikëtarit, por një nësisht edhe alatron, dhe falëndronë Allahu subhanahu wa ta'ala. Ata janë fjallit e leta. Të mëndohme që këto di që në kampet t'i kalojnë me dhikër, nuk e po dhikër Allahu në zëvëgjel. Me fjallit dhikër të dryshme, subhanallahi wa dhim, subhanallahi wa bihamdihi, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, alhamdulillah, edhe ishtu më nëmë. Pra kejnë të janë fjallit e leta për gjuhën, por që të Allahu në zëvëgjel kam përshurit të mahu dhe edhe të ndihmojnë shumë që me peshoja vepra më të mira të ka Allah pasë u gjelë kur dhe është një këmëri për Allah të madhuar. Allah subhanu wa ta'ala e ka lidhë në gusht për menin e të lidhikrin me shumë që shumë. Për shembo, kur në ka thonë që kur të kërinë namazin, fëtë të shiru fila unë diva më të mëmi fadrilla. Lërgoni nga gjëmija dhe dini, kërkoni punë, punoni, kërkoni misin dhe mërgatit Allah më nga toka. Mirë më prapë ka thonë, fëtë kurullah e këthiren, lërgjë e këtë fjehu. Mos në doni që e keni kry namazin, ju keni rjek punës edhe ta është punët më haru sotë. Jo, përmenda Allah më shpesh, nëse të shronit dhe jetë është me tuar, që është me përmen, me përmen duke rëzit më tuar. Astaghfirullah, Allahu Akbar, Subhanallah al-Azim, Alhamdulillah, Subhanallah al-Hamdi. Me përmen Allah më zërgjëm, e se dhe të kemë në më fushë.
ti sa më ta le tjetë pjesë ushqimit ton e fuqisë dhe energjisë tonë për me një Allah subhanahu wa ta'ala. Nga se qëka fërë nga imi rahimullah, dhikri për besimtarin është njësoj se si kurse ujë për peshku. Peshku i cili është mësu me jetu nuj, kur dale për i ujë, kur dzeve për i ujët, i vështërsohet frimarja, i vështërsohet jetesa, në këtë mënyrë dhe kështu duhet të jetë edhe përmendja e Allah tek besimtarin. Djeta për mësimtarin, i kam përmen shumë Allah në sëmëgjel, njëri për e tyre të të teri, rahimullah, që sahabi që më ka vështërsu kuptimi i një mesejës. Thot, ose ku më dhikër i stikfar, ose thot, e ku përmende në duha o më shmesh. Dhe sa, pas një kuha që më dhikër, Allah o së gjelë mi hapi dyre një kuptimi të asaj mesejës. Nëse da imi hoxalar, po imi një të dëna. E kemi ka njën dhe kuptimin e kufuzuar, dhe kemi në ujë që ta fushizojmë këtë kuptim, t'i hapëmi, t'i apazurën e t'i lisë për mes dikrit. Pra të suje prej duave që është një nga bomë mësëmoni, ku tërkuje këtë li, ose kur dale pra masës, Allahumma ja fahim e Suleiman fahimni, o ti që i ke dhëmë kuptim gjerë dhe t'i plohë Suleimanit a.s. e ke bërë ditur me dite dhe gjumën e shpesve, insekteve, kafshëve, njerëzëve nërmale, ma mëso dhe mund që t'jemi kuptu shumë që ashtu që shi kjevon kuptim dhe dituri Sulejmanit Ali Selam. Pastaj, doaja që ka thonë edhe Musa Ali Selam, Rabbi Shah, i Sadri, u Esri, i Emri, u Ahmi Lukët e Tembi, i Senje, Kahu, Mauli, i Wawawja, mas gjithon të gjoksin, malet son qeshën e time, punën time, lërgoj është do për mjesë nga gjua ime që, është do fjallë që e foli, është do këshirë që e jatë e të imzatë në shkohë, që e matë në gjami, o zonë malet son dhe ma mundëso që ta kuptoj njerës në gjamatin në zatsët dhe ma lërgoj që do për mjesë që e unë kemë bereqet edhe këtë kuptim. Pasaj Allah vë zonë që thonë me e fili mu, me në hajithu e fërë nësu, vësta u fërë mbohë. Kër në ka të rëkunë zotë gjenë e uale, kër të krymi haqin, kër të krymi qëshin e rafatit, po dhe haqin po qësi, u atë kërë Allah, është një ajet, me këto vës të ufinë Allah. Përmenda Allah në shpesh, për e dëronë që Allah vës për gjenë ka më qëmësi dhe më në haq, edhe kërkoni falje të Allahu për gjdoj në shimë që ka mund me të bo, me të ik, gjatë periudës kërë kërë të kërë haqin. Apo kur t'i kërshku me në një hoqë. Pra shumizin e i batet e ka Allahun e ka kërku që mos të harrojmë Allahun e zëvëshe. Fejda ka majtu në salete fëtë kërru Allahe. Ku ta përfundoni namazin, falje e namazin, mos me ndoni që ka përfundu qdo gjë. Mos me ndoni që e ke kry obligim në vërmur duhet me lënë anash Allahun dhe namazin tjetër ose tjetër. Pra fëtë kërru Allah, përmeta Allah në zëvëshe. Pra në suje, i e kam su një do, Abullah ibn Mesud ibn Jabir sallallahu alaihi wasallam dhe i ka thënë që sahabë që ta përfundosh namazin, bëna këtë lutje, këtë dhikr. Si e ka thënë ja Rasulullah, Allahumma inni ila dhikrike wa shukrike wa husni ibadetik. Kur përfundoj namazin, mos mirë durë me dalën e xhamis, por bëna këtë do dhe thuj Allahumma inni ila dhikrike. O Allahu im, ma mundëso që të të përgëtoj më njërë matë mirë mundshme. O shukrike, edhe të të falenderoj, o husni i vendetik, edhe të përsosi adhrinit, të bëj formën dhe mënirë më të mirë të mëshme që të i nashëshme. A ne kemi në mëjë që me i përsi të lutje dhe të doa dhe këto dhikre me i bo. Zotë që në mëjë, në kam su që Allahun duhet në përmend shumë. Dhe ka thënë ja ju edhine amen, uthkurullah, e dhikran këthiro. Ose bihu u bukëratën më asile, po ju që kini besur Allah në zëvgje, përmendë Allahun shumë. Ose bihu u bukëratën më asile, edhe boni të spih, boni dhikër Allah në zëvgje, më nxës dhe mramje. A të rejë zotin tonë, edhe po që është i gjumit, bon dhikër, për e dhere Allahun, Elhamdulillahi këdhi ahjani, ba da matëni u ilihim u shku. Falëndërimi të amërë Allah të zëvgje,
ishta isha i vdekur në qunë. O i hejhi në shkurë, edhe ka pa është në gjallë, atë është kur qua është për gjurin. Kur të bishme vjetë, Allah me bismi kja më të mahija, o Zot, me emre të tëndë, vdes edhe në gjallë. Do në nësma, do të muslimani me qenë i dhefë, me dhikrin, për mendin e Allahot, subhanahu wa ta'ala. Allah pasu që të farë, fëdhkuruni, edhkurkum, washkuruni, walet të shumë. Për mendin mua, kujtoni mua me namazën e lutje, me dhikrin, me dua, nëse të shumën që me të kujtoj juve, duke ju shpërbly, edhe duke ju përmeni kërjesat, më të mira, dhe me tek me leke, dhe falemderoni mua duke qenë të bindur, edhe mos i mohani mirësitë e mia, nuk u tregu mos bindës edhe arrogant kërshi Allahu subhanahu wa ta'ala. Pastaj, Zotë Gjellewala i tha pejgamberit të ti Muhammedi sallallahu alaihi wa sallam, wa in kana rabbukum la shakartum la yazidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Por kujtoju ti Muhammed për Zotin juaj, i shpallë muslimanëve, umetin ton, nëse tregoni mirënjohës kërshi Allahu, Allahu do t'ja shpëtojë mirënjohje dhe begati. Po si të tregoni, mos mirënjohës, ta dini që nuk keni më të ndeshju begatit e Zotit, nëse të dini e Zotit është i dhëmshëm. Pse me përmend Allahu na zë gjithë shumë, nga se Zotë Gjellewala nga ka tregu që prej cilësive të dyftyrshëve në fikë në fe, është sa ata kur janë vetë, se përmendi Zotin hiq. Kur janë me gjamaat, kur i thirin të mime, i shetë në bërës të afrullallahu, la ilaha illallah. Mirë po, vetë asë në herë se vjen mend, me ro, la ilaha illallah, asë në thënë, asë në allahu akbar. Pra të asë i Zotin thamë këta, wa idhe qamu minë salati, qamu nusale, yuraqun e nëse, wa la yadhkurun Allah illa qalila. Fëm, munafikët, dyftyrshët, ata që kam përlu i marin në syfatësi, kur vjen e koha namazit, qohen më falë me përtacime dhe me lek me ankesa. Qysh me ankesa? Nëse është i mami për atyru që e zgjamë ka këtë rabi, o, rështikin e me shkukin e hongë shumë po probleme dhe falë shumë i zbavë kjo hoqë. Ose, fëtë sëndole dhe asë nërë masitare me pini kafe si kohije, qdo në nëndë është karabin të rabin. Ose, me të lëllëp me abdes, me mërzija vjen gjami, kejtë me zorë. O i dhe kamu i dhe sëleti, kamu në mësërë. Kër të jenë koha me ju përqishë fëtjesës e mërzinë, haja në sëlelë, haja në fëlelë, o të njërë, o muslimar, o të që të gjëlejtin, hajtën namazë, hajtë në shpëtim, kusele, qohën me për të si, o pëtë dhëmë i përdhjetë, krashti më më abdes, diqyri së përkëm shumë lezetë. Këta persona, ka problem me imonë, ka problem me syfacim, ka më ullë e salem, ka më kusele, qohën me zarë, me për të si e me dhe më dhëmë, ose i e zarë, ka më safirë, Valla mësë që më është ta mësafirë në qasje të një. Së kisha së që të falë, që më në qënë, ja, u jam mësë një. Po marë për një që më dhe qësë në falë ka kikurë. Në ka thirë një këta, hajë për falë. Ka më në kusale, i rafë në nëzë, le që më të mbija, edhe që më për të si, por vinë gjami me falë në mazin, falë në mazë, me i parë njerëzit, me hymë bojën njerëzve, edhe me folë njerëzit mirë, pa do me thonë filani, kjeso në të arabinja. O la jetë kuru në Allahe, illa kalija. Edhe këta tipa, njerëzve, që ndoshtë da në jonë musliman, në njësën e muslimanëve, la jetë kuru në Allahe, illa kalija. Nuk jenë përmendin Allahun, vetë se një përmendje formale, një përmendje pakt, qaste, momente, minuta, sekunda, kur është në mejtis të atyre që e përkëtojnë Allahën, mundohën me i njërgjës në buzët, edhe psa të buzë, nuk që edukën me përmejnë Allahën në sëqe. Ere njëri, një shokë, të pejgamberi Allahën dhe i thajarë, nësutë Allahën,
punë që lehë, diçka e lehë këtu. Masë më kam thonë shumë vajzë, se se kom të rrur e shvillu nga më rëgjit me vajzë. Kanë thonë diçka e shkurë dhe shqipë, që mu e më bërë me dojë sotin, jenë që në obligime me namazin të tërë. Se s'marë, s'jo më tim që më e me shumë, ose më kam rrë pleshtia. Qëka i da për i ka një sësënë? I ka posë qimë të shkurëve, por kanë qenë me kuptim të plota edhe frekvense. I tha për i ka meja po, la jazalu, lisanuke, arat ben, mi dhikri la, le tjetë e lagur, gjithmonë gjuha jote, goja jote, me përmenjen e Allahu, nga soqe. Nga sa Allahu përmenja Allahu, i zgjeron gjokësën, e lërgon të bëllëm, e lërgon mërzim, tjep freskin zemë. Për të su i dha për një njësër shkurt edhe shqip, la jazalu nuke, la jazalu lisanu nuke, rëtë bëm një të krija, la tjetë gjithmon e nga gurë, zemëra jote, duke përmen Allahu subhanahu wa ta'ala. Pasaj, Zotë Gjellahu ala thabëth, kur rabbeke fi nefsike, të barru anë vazife, دون الجهر بالقول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين ذاتيو محمد إذا أميت يوت بني ذكر برمنا الله مزود أولد إذا برمنا الله مبر أولي قدرين ما سبرمنا زود مجروديتيا إذا ملفيزت تشدش مرده باكم تنوارا Qysh më shumë një karjerë, disa njerës të këne në kohë në gjinë, alhamdulillah, me përtetohë dhe vetët e tjera, kinë se një në lirë me po dhikër, me përmenjë Allahu, por ajë me gjithës të ashtë Allahu dhe sukur në kohën me gjithës të Allahu, ose me gjithës dansë me kësynë. Smirë dhe shumë me përmenjë dhe zote, apo këse, apo për e rikën të rikën qërë qërë qërë, friksuar që do me ndonë në Allahu tha odhkur rëmbeke, fi nefsike të dhamruan në khife. Për kutere Allah në së uqenë, në vetë vete, me edukat, me për ullje, me madrim, duhur e gjehë një në kohullë. Jo me që në ditje, edhe me mritje zërë, vetëm me në gjurë tjere se ti, po bjeni si të farë. Bilë në vëtu i vajtë e asfarë. Por, Allahu përmende, më gjësë, kur zhuash me gjumit, edhe mbrëmje, uala atër ku në mbiket më afilin, edhe mos u ka njeri për pracë, njeri për tacë dhe mbel, edhe mos me përmeni Allah, edhe me ule buka përmeni Allah. Nga se, nëse lërgosh dhe përmeni Allah dhe së rëgjel, pastaj, kush ka mundësi me ta të gjithu gjusë, kush ka mundësi me t'i lërgu prejnë, që t'kam ka blu, halët e jetës, asë kush, pas Allahu subhanahu wa ta'ala. Për të syë Zotë Gjellahu ala, i ka përshkru një kategori njerëzve në Kur'an, të cilët e ka një lorë në dhikrin për medje e Allahut, edhe ata s'kanë qije jetës. Qka për Zotë për të përta? Wa men a'rëdha an dhikri, fe in nëllëhu ma i që të më dhamke, kush janë kohën nga dhikri, nga përmenje Allahut, Zotë Gjellewala thot, ata do të kënë jetë me probleme, jetë zyndë, jetë pashije, pasuri që s'ka hajë, familje që s'ka dashuri një kuptim të zjavë, shtëpi për përreqet, shëfa i hajë, asë barë një jetë në ti. Nga se të të ruar, vëzër, ka njëherë, me qenë armiku i brendshëm ma i rëzishëm së armiku i jashtëm. Për shembull, dhe familja jote, dhe pasuria jote, lartë dhe tu, kanë mundësi me qenë armik për ty në raport me Zotin Gjellahu ala. Si ka mundësi me ndonë të gjithi? Ka mundësi. E ka përshku të Zotin surën e Munafikun. Ja eju halladhine, amenu, la tulhikum, amwalukum, وَلَا أَوْلَادُكُمْ عَنْ ذِكْرِ اللَّهِ وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ وَيُجِنِّكَ سُورَ اللَّهِ وَيُجِنُّكَ سُورَ اللَّهِ وَيُجِنُّكَ سُورَ اللَّهِ وَيُجِنُّكَ سُورَ اللَّهِ
mos bëhet se vetë familja, pasuria e plantën, me të lërgu nga përmenja Allahu. O me e fërgjani, fe më lehe në më në fasë në mërë. Ku shëpon një të të tjë, edhe është evidente të kaj, ata të tjë, kanë me qenë prej të humërve. Andaj, muslimoni nuk gëzon për kujt, me i dhonë për pasin, përmenje, jeshtë Allah të asë që. Zgëzon të gjuha jote, brenda 24 orëve me përmenjë ditë shka ma shumë se Allah, asë nona që ka sakrifiku për ty, ka sakrifiku për tyje, asë baba, asë të lakë, e lejë më të kënë tjetër, Allah duhet të jetë i pari në gjuha të rëndë, në të folëve të rëndë. Sa ma shpesh e ma dhonë Allah, ashtë ma afrë zhute që e lëvarë e. Sa ma parë ka përmenjë Allah, që ashtë ma shumë ki me pasë në lashtë. Për të asurë ka thënë djetarë, të përmendurit e njerëzve është smundje, kurse të përmendurit e Allah është ilaç. Hilo, bandit, përmend filanin, dëvro filanin, përmend filanin, dëvro filanin, që në gojën, lemin, buzën, gjuhën, duke përmend Allah në zë qenë, duke rojë si të farë, duke po dhikër, duke thonë fjarë leta, që shtë apë i kamerësë, keni me tani, këfi me tani, ale njëse, dy fjallë fleta për qumë në njeri. Habib e tani në Rahman, mirë për të Allah, jënë fjallë për dashurë. Thëtit e tani, filmi se, peshuën shumë, peshuën e vepër për mirën, njësë për të dole për Allah të zëmëshe. Se të rapa, Subhanallahi wa bihamdihi, Subhanallahi al-Azim. Pra, tu ke më dhurë Allah në zëmëshe, duke thonë, Subhanallahi wa bihamdihi, ilan madhruar u Allah jeti, falenderimi të nërëve të ndyje, Subhanallahi al-Azim, lërë me dhe dhe je, i madhë je o sot, lërë je nga gjërë që ti pështruaj, i dhëtarën edhe, ave si farë. Andaj, le të mundohemi që keqë mujtë me kërë Ramazan, ta edukoj, vetën tonë, duke përmejnë Allah në zëmëshe. Nëse pasha Allah, nëse kemë probleme, jemi nervos, kur e përmend në Zotin, zbret qësia Allah të asfoqe. Për të asfje, të thënë Zotë Gjellivale, Alladhina amanu, wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Ala bi dhikrillah tatma'innu qulub. Për Allah të asfoqe, me të vërtet, zemrat e atyre që kanë besuar Allah të asfoqe, kur e përmend në Zotin qetësohen. Rënë qefën, rehabilitohen, u këthejnë dashurija, u largohen nga zemën u rejtja. Allahu vazhdo thë, e dhe kiri lehi, të të marimë në kulu, a thuar ka vando një zemën që nuk qëtësohet, duke përmenë Allah në zëmëgjën. A da imë se ti nuk e shion përmenjën e Zotin, edhe zemën e jote nuk qëtësohet, nuk kalon nga arroganca në dashurin, në misjevje, putësin, ata të ati që zemërote e ka një dry, ose është ndrysht, ose është bërë pluhur me gjënohet, dhe nuri, drita e dhikrit nuk ka shansë me të bërtu në zemërët mëndë. E nësë allo ma zërgjel, në bëjmë për atyre që e përmejnë e shpesu të gjendevale, e falendrojmë të gjendevale, e mos në bëjmë për atyre që janë mos me njënës dhe ahrën të gjendevale. Sonë të kemi yërë në 10 në fundit të këti mujtë me Ramazan, në filanën e kësajgore, dhe duke pasë për asë që të njërë në filanën, atër, si qdo vitë, vazhdojmë edhe me shtesë namaz, jeshtë namaz, dravizme, namaz mate, prej morës 12:30. Kushtë i kuaranët? Mirë sërinë. Kushtë i kuaranët? Ebitis me namazin e dravizme. Pse ebitis? Për shkak se ka thonë pejgamberi e sëllam, me më ka me marën i iman, hi nga janë sërif, ku t'i me dhe më të jamë lirë. Kushtë i alis me imamin me falë të ravinë, edhe nuk dhe pijamin dhe kër imamin jemi zë nga fitër, ati Allah i është mësu ku se është falë tërë natën, edhe pësaj pas të ravinës ka fjetë. Ata kjo është i ajon, fejë dhe edhe fejë preqeshme. Ajeti mësmiru, alhamdulillahi, rabbil alamin.